Gjdo hapi saj, për cilët nga turprojat. Por ata nuk patën mundësi ta mbrojnë nga arrestimi Emma Coronel, bashkëshorten e bosit më të fuqishëm meksikan të drogës El Chapo Guzman. 31 vjeçaria u kap në aeroportin ndërkombëtar të Virginias, me akuzën se po ndihmon burrin e saj në udhëheqjen e narkokartelit miliarda dollarësh. Pas kësaj, në akuzë thuhet se ajo ndihmoi bashkëshorten në arratisjen e tij të guximshme nga një burg meksikan në vitin 2015. Guzman, që në Meksiku shëndrua në një legjend pas dy arratisjeve spektakulare nga burgu, u ekstradua në Shtetet e Bashkuara në 2017, ku po e vuan ende dënimin. Në një ankesë penale, Coronel u akuzua për komplot dhe shpërndarjen e kokainës, heroinës dhe marihuanës në SBA. Avokati Coronel Jeffrey Lichtman nuk pranoi të komentoi të hënën në mbrëmje për këtë çështje. Megjithatë, ajo pritet të paraqitet në një gjykatë federale në Washington të martën. Michael, it's a Highlander. Okay, sorry.